kam dinëndriçues. Nuk jam i bukur, por bukurinë tënde e dua. Dua t'i flas zemrës sime me emrin tënd, që emri yt të bëhet zemra ime. E nëse copë duhet të ndahet kjo zemër për t'i thënë fjalet e pathëna. Zemra më thotë se tani më jam coptuar në kushet disa copë. Dhe për t'i thënë të pathëna duhet që të gjithë copat të ngjiten e të bëhen një. Si mund t'i bashkoj copat e zemrës sime të shpërndara në errësirë, kur sytë nuk vlejnë asgjë pa dritën? Bota nuk mund të të ndriçoj ty, por ti e ndriçon botën. Ku bën pjesë edhe zemra ime, edhe sytë e mi. Por lutja ime që e kotë derisa pushova të them, ndi zo kandil. Dhe më fal drica të gjej të gjitha copat e humbura të zemrës sime. Kandilit nuk u ndiska sepse nuk u shua ka ndonjëherë. Prandaj drita e ti gjithmonë pas ka qenë pranë syve të mi, por syti pas kam pasur të mbyllur. Kur hapa syt, veten e gjeta në burgun e hapur. Atëherë kuptova se jam gjallë, por nuk po jetoj. Kam, por jam i varfër. Nuk jam lyps, por vazhdoj të kërkoj. E si të të gjej ty që s'ke humbur kur? Gjurë më qele në rërën e shkretirës mes dy qyteteve. Friu era dhe i shpërndau në gjashtë anët e botës, kështu që e gjithë bota u bëj gjurë me jotja. Me fjalet e mia kur nuk pata fuqita zbukuroj emrin tënd, por me emrin tënd zbukurova fjalet e mia. Të gjithë kur duhet të shmangen rrezikut, dyerve të tyre u vënë dryna. Po për ty rjeta e marimangës bëhet më e sigur se gjithë dyert e drynat. Nga vini? Pyeti dikush. Ti the nga uj. Dhe kështu e ruaj e fshetsin duke thënë të vërtetë. Të gjithë jemi nga uj, por të gjithëve na merretja. E uj e mori hetja për ty, o moshire e botëve. Burimet e krojt nisën për t'u bashkuar me detet. E një zemër e mallëngjyer për ty, ndoshta aq sa ka ujë krip në det. Tha se valet e deteve përplasën gjithë jetën, duke dashur t'i puthin këmbët tua që ecën në brigje. E gjithë ekzistenca është e mallëngjyer për dritën e saj. Të gjithë botët flasin për mëshirën e tyre, përveç të fjeturve. Jeta është ëndër për të gjithë të fjeturit. Por shpesh etja është më e fortë se gjumi, prandaj na bën të zgjohemi dhe veten e gjejmë me mendjen tek uji. E sa herë më kujtohet uji, më kujtohen edhe pesë gishtrinë tu që bëheshin si pesë burime, për të gjithë ata që donin ta shuanin etjen e asaj dite, kur dielli të jetë afruar mbi kokat e njerëzve, që shkretira të mos mbetej e shkret, i duheshin gjurmët e këmbëve tua. Ti ecën mbi rërën e nxehtë, i shoqëruar nga shoku i besnik, që duke jetuar pran dritës së kandilit tënd, tha se paaftësia për të perceptuar është perceptim. Çdo perceptim është përpjekje për të arritur një të vërtetë. Por çfarë të perceptosh kur je me të vërtetën? Çdo gjë e shohim përmes dritës, por dritën përmes kujt e shohim? O kandil ndriçues, pyetjet janë si jetja e përgjigjet si ujë. Qielli i përgjigjet tokës dhe toka gjithmonë u dorësohet përgjigjeve të qiellit. Ajo nuk mund të mos pranoj çdo gjë që i vjen nga ai. E si mund të vdesin zemrat në tokë nga etja, duke mos pranuar përgjigjet tua që shëmbëllehen me ujin që Allahu zbret prej qiellit, duke ngjallur përmes ti tokën.